Gratë shqiptare shkojnë në treg dhe vjedhin pa pikë problemi. Dy gra në një treg në Tiranë janë filmuar duke vjedhur pa e ditur që janë të vëzhguara nga kamerat. Në video ato shihen duke vështruar terrenin poshtë dhe duke u ruajtur nga shitësi dhe më pas vjedhin bananet dhe I fusin ato në çantën e tyre. Ndërsa videoja postuar në rrjetin social Instagram është shikuar më shumë se 220.000 herë dhe ka marrë kritika të shumta.